Tani, me thën të drejtën, është që sharake kur muli merë monopolin e integritetit në të salë, gjithë të tjerët janë hajdut, janë kriminel, janë abuzues, e të tjerë, e të tjerë, dhe është shumë argëtuese kur pishtarin Jakobin e merë në dorë muli që qanë çdo natë poshtë balkonit, se sa e ligë dhe e kapur është drejtësia kur heton këta, edhe sa e mirë dhe profesionale është kur na drejton ne. I dha të unë mulit, do t'i thosha, pse për hirë të vërtetës të ashim u trashe dhe mua lëkura nga shpifjet e tyre, por në respekt atyre të na dëgjojnë, jo të mulit, që vetë monopolin e të vërtetës dhe integritetit nuk e ka, se bën mirë të shkoj, t'i drejtohet drejtësis edhe të sqaroj pak ato akuzat që ja ka bërë në fakt kryetari i grupit vet parlamentar për fshehje pasurie, le të shkoj të bëj atë për para se i drejtoj gishtin gjithë tjerëve, por në respekt atyre që na dëgjojnë, po ju them edhe një herë, pron publike zero, trual publik zero, favore preferenciale zero, ka vetëm pron të blerë në mirëbesim nga ish pronar. Lëreni drejtsin të bëj punën e saj dhe jam e bindur që do të qartësoni, ndërko ju, është mirë që të shkoni dhe të qartësoni akuzat e bërë ndaj jush. Nuk e keni ju monopolin e integritetit në këtë sallë. Jeni fundit që duhet flisni.